Lidhemi në këto momente me Kuvendin e Shqipërisë, kemi drejtpërdrejti dhe deputetin e Partisë Socialiste, zotin Damian Gjiknuri, i cili është negociator në grupin e dialogut me opozitën. Zoti Gjiknuri, përshëndetje. Përshëndetje. Doa ta filloj më një herë me një thirrje që ka ardhur nga ambasadori i OSBE-s, vota e migrantëve. Do ta kemi në zgjedhjet që vijnë apo jo? Dhe ku është ngërçi që keni me demokratët? Në fakt, besoj se e keni marrë vesh dhe nga mediat, pasi iniciativa e majorancës është bërë publike, që ne tashmë kemi një draft projekt ligj, pra ndërhyrjet në kodin zgjedhor, ku adresojnë të gjitha ato boshllëqe që gjykata kushtetuese në vendimin e saj ka cituar në lidhje me votën e diasporës. Do të thotë që nëse do të ketë votën e politikë dhe bën 84 vota, vota e diasporës është shumë e mundshme që të zgjidhet në këto zgjedhje. Pra, të japim kohën e mjaftueshme Komisionit Qendror Zgjedhjeve për të përgatitur aktet ndigjore dhe të gjitha ndërmarrjet e tjera logjistike për ta bërë të mundur këtë votë. Nga ana tjetër, projekt ligji që ne kemi propozuar reflekton kërkesat e grupimeve diasporës dhe kërkesat e disa deputetëve të opozitës, pra projekt ligj i paraqitur nga opozita një vit, mos gaboj, më shumë se një vit më parë, ku kanë qenë disa firmatarë në mes të tjerëve dhe edhe Gazben Bardhi, për shkak që është kryetari aktual i grupit të Partisë Demokratike, ku kanë paraqitur një projekt ligj në lidhje me votën e diasporës. Kemi marrë thelbin e atij projekti për ta përfshirë në votime. Ngërçi është e metoda si do duhet të votojnë emigrantët, pra me postë private apo me postë shtetërore apo ku? Ta shohim pak për opinionin publik. Kjo gjë do t'i mbetet Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për ta zgjidhur. Ne kemi vënë vetëm parimin e shërbimit postar. Pastaj kjo është një gjë që mbetet për të parë se si Komisioni Qendror të Zgjedhjeve ka më thjesht, me çfarë kosto më të lirë, sa e mundshme është për të aksesuar çdo antar të diasporës kudo që ndodhet, sepse ka një proces të regjistrimit të qytetarëve që jeton jashtë vendit dhe ky proces do të rregullohet me aktin në ligjore të Komisionit Qendror Zgjedhje. Pra këto nuk janë gjëra që duhet të zgjidhë Kuvendi i Shqipërisë. Kuvendi i Shqipërisë përcakton parime dhe ligji përcakton parime. Parimet themelore ne kemi vendosur aty. Pra, që do të jetë një votim me letër, jo votim elektronik, që do të jetë vota do të llogaritet për çdo qark ku ka pasur vend banimin e fundit emigranti shqiptar, që vota e tyre do të llogaritet pra për çdo qark, që do të llogaritet në momentin që vjen në KQZ gjithmonë përpara ditës së votimit, e shumë elemente të tjerë që quhen element gratuit, që do të regjistrohet nga nëpërmjet faqes KQZ-s për të shprehur dëshirën e tij për të votuar dhe automatikisht do të ndryshohet dhe e dhëna në gjendjen civile për të hequr nga regjistri, më fal, nga lista e votuesve brenda Shqipërisë, nuk mund të ketë dopjo listash, ndryshe do të kishte një dizintegritet gjithë procesit. Pra këto janë elementet bazë që përcakton ligji, disa fate dhe gjërat të tjera si këto. Pasaj pjesa tjetër është gjithçka teknike, logjistike, që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë një punë paraprake, ka dhe eksperiencë ndërkombëtare, ka pas dhe support nga organizatat jo qeveritare përfshirë dhe organizme ndërkombëtare, kështu që në këtë pikpamje detyra jonë si ligjvënës është ta miratojmë ligjin tani. Do Gjiknuri, më lejoni t'ju bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Kërkesa që ka ardhur nga opozita për rikthimin e koalicioneve para zgjedhore, është hedhur poshtë kategorikisht apo ka hapësirë diskutimi, negocimi? Tashi kjo është një debat i ezauruar që në vitin 2020. Për mua ky çështje koalicione para zgjedhore në tipin siç e mendojnë ata në kokë, është një gjë që është debatuar, është ezauruar dhe nuk mund të jetë objekt negociatash. Përkundrazi, më shumë përdoret si pengesë artificiale për të mos arritur marrëveshje. Janë disa mite të krijuara nga zhargoni i përditshëm, koalicioni ju e dini që ekziston, në kodin zgjedhor lejohen koalicionet parazgjedhore, në 2021 që opozita u regjistrua si një grupim partish, pra si koalicion, modeli që ata kërkojnë të sjellin, modeli arkaik, ndryshojnë në momentin që ndryshoi kushtetuta e Shqipërisë dhe u hap lista e kandidatëve me votim parapëlqyes,
E kemi thënë atë kohë po e përsërisim, vjen keq që i kthejmë prapë historisë, por nuk besoj se habiçme nga njëherë njerëzit harrojnë shpejt. Ju kemi thënë e gjeni një model të një vendi të SBO diri që ka këtë model vagon tren, siç ka qenë koalicioni i ashtuquetur i me ndryshimet e vitit 2008. Kështu që këto janë disa nga argumentat që janë hedhur edhe në atë kohë, argumentat cilat u quan deri në Komisionin e Venecias dhe Komisioni i Venecias i dha të drejtë ligjvënësit shqiptar dhe i gjeti me vend ndryshimin e ligjit zgjedhor, e gjeti koalicionet parazgjedhore të mundshme sipas një modeli evropian, e gjeti që sistemi në thelb nuk ka ndryshuar i zgjedhjeve, pra kemi sistem proporcional rajonal që garojnë partit ose koalicionet parazgjedhore. Kështu nga kjo pikpamje gjithçka tjetër është një lloj kurthi që i vendos opozita vetvetes, por me dashakejsi, sepse si duat, nuk duan të kenë marrëveshje për reformën zgjedhore me qëllim për të justifikuar linjën e tyre radikale, nëse për të justifikuar humbjet, për të thënë që ne nuk na mundsuan, nuk garuan barabart e tjera si këto. Pra, nuk e thën ndryshe, nuk ka asnjë argument principal. Ka thjesht një dëshirë që i lëvërdis një parti e caktuar për të përfituar nga momenti. Me dëshirë nuk vjet negociat. Me dëshira egoiste, egocentrike, më pëlqen mua, nuk ka pëlqen mua. Tereni juridik dhe politik shqiptar ka ndryshuar nga 5 vite më parë, duhet përshtatesh me kushtet që je dhe të garosh në kushtet që je. Nëse ke dëshirë, mund të bashkosh të gjitha forcat opozitare në një koalicion, të bësh një listë përbashkët dhe nëse ke shumicën, ky sistem as nuk të dëmton, as nuk të favorizon, përkundërzi të jep atë që të ka dhënë populli. Dhe Gjikluri, ju jeni një ekspert i çështjeve zgjedhore, duhet të pyes edhe për dy problematikat të tjera, por edhe teza, që lidhen me herësi jo më shumë se 7.000 vota. Ta sërën pak çfarë do thotë dhe votimin e numrim elektronik, do të aplikohet në 5 qarqe, apo jo në zgjedhjet që vinë? Po e fillojnë nga kjo e fundit, nga votimi elektronik, nëse opozita është dakord, qeveria ka dhënë garanci që mund të financojmë votimin elektronik në 5 qarqe, për arsye të edhe të kostove financiare, por mbi të gjitha dhe të kapaciteteve që ka KQZ-ja për ta implementuar atë. Pasi për ta implementuar në gjithë Shqipërinë, edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk jep garancitë plota dhe ka më të thjesht me qarqe të mëdha, pasi është e vështirë edhe për të gjetur njerëz, operator, aspekti logjistik, financiar, shumë elemente të tjerë që unë nuk dua të shtjelloj këtu. Por ne kemi dhënë garanci si majorancë që për 5 qarqe të mëdha kryesore që do të thotë gati 90 mandate, të bëhet votimi dhe numërimi elektronik siç u aplikuan zgjedhjet vendore dhe besoj këtu kanë lëvërdit gjithë, nuk është çështje avantazhi elektoral, por opozita duket të jetë skeptike, si duket për shkak edhe të ulërimave të ndonjë kandidati që mendon që i janë vjedhur votat me sistem elektronik, ndërkohë që ato janë sisteme të testuara, të çekuara, të audituara dhe të bëra nga kompani serioze ndërkombëtare që organizojnë zgjedhjet në të gjithë botën. Por nuk duhet të hyjë këtyre piskamave që ndodhin zakonisht pas humbjeve. Unë shpresoj në arsyen e tyre dhe t'i kthemi asaj që është racionale, le të zgjedhim qarqet ose ato që janë qarqe të mëdha dhe për të implementuar votimin. Nëse jo, nuk do të bëhet. Nuk kurse humbasim në gjë, do më humbasim nga pikpamja e energjive njerëzore dhe pasigurisë që jep apo të zgjatjes së numrimit votave, por nga pikpamja legale nuk ndryshon asgjë dhe nga pikpamja e integritetit zgjedhjeve, pasi tashmë numrimi i votave nuk është një proces i kontestuar. Çdo kush ka drejt hapi kutitë e votimit dhe të verifikoj votat në çdo kohë që është e mundur pasi dhe rezultati zgjedhor. Për sa i përket hersit e kam thënë dhe herë tjera, gjykata kushtetuese nuk ka rrëzuar hersin si parim, pra thotë që partitë politike garojnë me sigël por dhe me kandidat. Ekziston parimi i hersit dhe i pragut dhe e kanë shumë listacione të vendeve tjera që kanë sisteme proporcionale me listë të hapur. Gjykata kushtetuese ka dashur një formulë më proporcionale që mase ndikonte më shumë në rritjen e garës. Kështu që formula që kemi zgjedhur është një formulë e moderuar pjesëtimi, pra jo me numrin e plot, pra mandati plot, por me një 1.5 që është një formulë më e moderuar, njihet në teoritë elektorale dhe në praktikën elektorale. Do të thotë që gara mesatare do të shkoj, ose themi vota hersi mesatar nuk do të jetë më shumë se 6.000 ca vota. 7.000 është tavan, pasi pjesa më e madhe qarqe, po të shikosh dhe në vitin 2021 dhe mendoj që mazën 2021
25 mund të jetë më ulët, numri mesatar për i votave për herës nuk do të jetë më shumë se 6000. Dhe 6000 është një numër votash që jep për specifike një kandidati, por njëkohësisht nuk është një numër i paralizueshëm dhe krijon garë brenda formacioneve, por njëkohësisht vlerëson dhe ato që quhet dividend politik që ka partia politike, sigla me cilën ti kandidon. Pra është një variant shumë i balancuar proporcional që ne mendojmë është më i arsyeshmi. Në këto kushte jemi detyruar të adresojmë atë detyrim që vjen nga vendimi i gjykatës kushtetuese, nëse ka ide të tjera, formula të tjera, jemi të gatshëm ti e ballafaqojmë dhe pse jo ti negociojmë për gjetë formulën më të mirë. Ky ka qenë detyrimi i majorancës, dy vendime të gjykatës kushtetuese. Për çështjet e tjera nuk kemi hyrë, pasi ka shumë rekomandime të ditit për shkak të dukjes të njashme të reformës apo iniciative njashme cila do të paraqykohej nga ana e forcave politike si thjesht një dëshirë e majorancës. Zotë Gjiknuri, dalim pak nga zgjedhjet parlamentare dhe shkojmë të ato që janë më të afërta, zgjedhjet lokale ose zgjedhjet e pjesme që do jenë në imar datën 4, nuk mund të uri pa ju pyetur, ju e njihni shumë mirë qarkun e Vlorës, keni qenë drejtues për shumë kohë atje e Partisë Socialiste, për himarën. Fillimisht pse u bë kaq zhurmë sipas jush dhe ndalemi pak tek 4 gushti. Pra, si shikoni situatën atje? Fiton Partia Socialiste? Unë besoj që qytetarët e Himarës do ta thonë fjalën e tyre në 4 gusht, jam i bindur që Partia Socialiste do të garojë shumë fort dhe pse jo do të fitojë këtë zgjedhje. Natyrshëm që më zhurma, unë nuk mund t'i kthejmë tashmë historisë, sepse zhurma dihet pse u bë. Interesat kanë qenë të larta, edhe interesa të politikës ndërkombëtare dhe fatkeqësisht zgjedhjet lokale normale u kthyen në një mollë sherrë politik, nuk duhet të jenë të tilla. Dhe mendoj që bërja sa më shpejt e zgjedhjeve në marr do të jap stabilitet asaj bashkie, do të jap qeverisjen e munguar sepse qeverisja kërkon legitimitet në atë bashki. Dhe është një nga bashkitë që ka një zhvillim dinamik, por njëkohësisht ka dhe mungesë të kapitalit njerëzor, pasi është një zonë përgjithsisht që është nështruar një emigracioni intensiv, dhe do të thotë që ka pak burime njerëzore, ndërkohë që interesit e zhvillimi është shumë i madh. Kështu që besoj përfundimi i garës do të japë stabilitet në administrimin e bashkisë, dhe është një gjë që duhet ta mirëpresin të gjithë qytetarët e Himarës. Nuk ka pse të trajtohet Himara si mollë sherrë politike. I marrë është një krainë shqiptare me karakteristikat e saj, me një histori të lavdishme, unike. Unë jam vetë me origjinë nga ajo zonë dhe e di historinë e saj zonë dhe jam mësuar në familjen time. Është një popull krenar, ka një traditë si krainë, ka pas autonomi edhe gjatë kohës së perandorisë osmane dhe kjo i ka bërë ata që tjenë disi të veçanë, por ata janë kontribusit më të mdejnë në historinë e Shqipërisë dhe janë një krainë dhe një zonë e cila tashmë ka dhe një prioritet të madh zhvillimi dhe jam i bindur që ka ardhur momenti që të jepet stabilitet dhe të përfundojë një herë mirë kjo krizë artificiale e ngritur në bashkinë e Himarës. Nuk e intereson qytetarëve të Himarës. Qytetarëve të Himarës i intereson siguria mbi pronën, të përfundojnë proceset e regjistrimit të pronës, pasi janë probleme të trashëguara, qeveria ka kohë që ka ndërmarrë një proces të gjerë aty, të zgjidhen pjesa më e madhe e konflikteve që lidhen me pronën, pasaj jo vetë është një zonë e bekat dhe vetë qytetarët e Himarës do të përfitojnë të mira që vinë nga turizmi i shtuar në atë zonë. Zotë Gjiknuri, kthehemi përsëri te zgjedhjet parlamentare. Si ish sekretar për çështje zgjedhore dhe një nga ekspertët më kryesor që ka Partia Socialiste, sa është objektivi që keni në zgjedhjet e vitit 2025? Pra, cilat janë parashikimet që ju keni? 74 mandate, 78, nuk e di. Cilat janë parashikimet tuaja? Dëgjon, nuk patjetër që Partia Socialiste do të fitojë, por nuk më takon tashi në këtë kohë dhe në këtë pozicion të bëj parashikime për formacionin tim politik. Një gjë duhet ta them që ne besojmë do të fitojmë zgjedhjet, masa dhe me rezultat më të mirë se sa në vitin 2021, për shkak edhe të kaosit opozitar, por për shkak edhe të prekshmërisë që prekës që i bëjnë njerëzit të ndryshimeve që ka Shqipëria. Me jetë do të jemi shumë herët për të folur, nuk duhet të projektoj as siguri, as pasiguri, as të mbi vlerësoj rezultatin, as të bëj falxorin. Ka kohë për këto, dhe në pozicionin që jam, natyrshëm që duhet të fokusohen të këto qështet cilët i trajtuam më parë.
Për ta mbyllur, sepse po vijnë shumë reagime edhe në rrjetet sociale, pjesa më e madhe janë emigrant. Dua t'ja u bëj këtë pyetje, do ta kemi apo jo votën e emigrantëve në 2025? Çka gjë, vazhdo me pyetjet edhe emigrantëve. Pra akoma nuk e kanë kuptuar, do të kenë mundësi të votojnë apo jo? Qytetar që jeton në emigracion, nëse ligji miratohet në korrik, jam i bindur që ata do të kenë mundësi të votojnë, pasi shumë poshtëlëgje që i kishte ligji i parë apo kodi zgjedhor, tashmë janë adresuar. Do thotë që çdo qytetar shqiptar që ka një adresë jashtë vendit e ka mundësinë të regjistrohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të deklarojë adresën e tij, të përfitojë zarfin me fletë të votimit në shtëpinë e tij, të zgjedh për kë do të votojë dhe vota e tij do të llogaritet në qarkun ku ai ka pasur vendbanimin e fundit. Gjithçka është logjistik dhe jam i bindur që po e miratuam ligjin dashi, KQZ-ja i ka të gjitha mundësitë ta bëjë efektive votën e diasporës. Qofse fatkeqësisht dhe njëherë vota e diasporës do të jetë pengë lojës politike nga ata të cilët gjithmonë deklarojnë që majoranca nuk do, po ata janë shumë të interesuar, atëherë na vjen keq, qytetarët shqiptar që jetojnë jashtë vendit duhet ta kuptojnë kush janë ata që mendojnë për ta dhe kush janë ata që flasin në emër tyre, por thjesht mendojnë për interesin e tyre politik. Pra për ta seruar edhe një detaj që mbëri përshqipje nga përgjigja juaj, pra vota du numërohet në qarkun ku ata kanë jetuar, nuk dhe jenë 5 mandate vetëm për emigrantët për shëmbull, si që kanë disa shtetet tjera. Jo, ata një qytetar me qënë se përmën në Vlorë, një vlenjati cili jeton në Milano dhe është emigrant atje, do të deklaroj adresën e ti, automatikisht do të reflektohet në regjistrin e gjendjes civile, pra do të deklaroj në KQZ, automatikisht do të reflektohet në regjistrin e gjendjes civile, do të hiqet nga lista ku emri i tij është në themi qytetin e Vlorës, në qendër votimi që është. KQZ-ja këtë listë do ta bëj publike dhe kjo listë mbyllet 50 ditë përpara ditës së zgjedhjeve dhe secili nga këta qytetar do të përfitojë zarfin me aq antar sa janë aty që kanë shprehur dëshirën për të votuar të familjes, me gjithë fletët e votimit dhe me instruksionet për kace. Qytetarët si bëhet të tjetër të plotësoj kutit në fletën e votimit për qarkun ku ai ka pasur vendbanimin e fundit dhe ta hedhin në post këtë vot. Vota do të llogaritet në qarkun kur do të numërohet, siç numërohet qarqet, do të numërohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në mënyrë transparente ku gjithë palët e kanë aksesin dhe mundësinë për ta ndjekur atë nga afër. Kështu që procesi është shumë i thjeshtë. Do thjesht vullnet politik, logjistika është e mundshme, parimet janë shumë mirë të vendosur, janë thjeshtuar të gjithë elementet që kanë pas me rak disa vite më parë. Në përgjithësisht projekt ligji ka reflektuar kërkesat e diasporës dhe kërkesat e disa deputetëve të opozitës për thjeshtimin e regjistrimit të adresës nëpërmjet faqes KQZ-s. Mirë, Zotë Gjiknuri, faleminderit. Faleminderit që ishit në Studio Live. Faleminderit juve. Ndërkohë, pas sa interviste, kemi kohë për të dhënë edhe disa lajme të tjera të rëndësishme të ditës, do kalojmë tek Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, ku ka përsëri debate dhe janë rrëzuar përsëri disa çështje që lidhen me Bashkinë Himar.